Avni Hafuzi nga Lugina e Preshevës, i cili jeton dhe vepron në Budapest të Hungarisë, njihet për angazhimin e tij aktiv në promovimin e simboleve kombëtare shqiptare, si figura e Skënderbeut dhe Nën Terezës në mbar Hungarinë. Përveç aktivizmit kulturor, Hafuzi u dallua edhe për kontributin e tij në përgatitjen e çebapave gjatë një aktiviteti kulinar të mbajtur në Kërlyti i 23 në Budapest. Në këtë event, burekun dhe pitalkat i përgatiti Bujar Cocaj, ndërsa receta e çebapave u realizua me kontributin e Osman Hodajt dhe Beqir Cocajt. Mbrëmja u shndrua në një festë të vërtetë ku morën pjesë personalitete të ndryshme, ndërsa mbi 500 qytetar, kryesisht hungarez dhe shqiptar, u manitën nga mikpritja dhe shijet të ushqimeve tradicionale shqiptare. Ky aktivitet u organizua në prag të festave të fundvitit, duke shërbyer si një urë lidhëse e bukur mes kulturave dhe duke promovuar vlerat shqiptare përmes traditës dhe gastronomisë. Këzërebe, përshëndetje shqiptar kudo që jeni, Sziasztok magyarok, barátaim, testvérek! Data 13 dhjetor 2025. Jena me një advent ku çdo kuzhinë apo çdo pakic në Hungari e ka kuzhinën e vet. Dhe unë me këtë mënyrë do të puntohem me pika të shkurta me përfaqësu pak e shumë kuzhinën tonë. Kuzhina jonë është shumë e gjerë, por pak e shumë me kebab dhe burek. Kebabi është recetë është nga Prizreni, po gjithashtu edhe burekët janë nga butjesë i Bujar Cocaj, që ai i përgati burekët. Faleminderit, personal sefer për ato.